Të ata është një në anën tjetër kështu publikisht, po ishte shqetësuese fakti se babaja e Murselit ndihej i kërcënuar edhe thoshte se nuk ka mbes. Dhe ju ku morët kontakt me të? Ai ka lëvizur nga banesa siç është bërë me dije nga gazetarët. Ju dini vendin ku po strehohet aktualisht apo ka lëvizur jashtë Kosovës në këtë moment që po flasim? Jo, e gjeta në shtëpi Fermian të Gjakovës. Nga ku fshat janë edhe dy të tjere të arrestuar, një pina i Murseli që ka ndihmuar dhe Dorasi. Tash, informacionin që ka lëshuar ata shtëpin, ka qenë vetëm një ditor. Me qenë se familja ka marë si kërcenim, a fatin prej dy ditëve bes që ka qenë qysh në ditën e parë. Edhe ata kanë shkuar në event tjetër. Por, une, kur isha aty, ishte gjithë familja, ishin edhe dy fëmit qiftit aty, të cilët ende nuk e dinë, po bëhet gati 4-5 ditë dhe ata, edhe ishte paka shumë e dhimshme një moment kur babaj i Naimit mëftoj më randa, po kur i poshtë të këpucët e fëmive e dita që unë nuk kam e mujtë me u përmbajt, edhe nuk dhe ishta që përmes meje me kuptu. Për ndryshe, kjo është për menimin tem, parandalimit që ka mund të bëhë shteti, po edhe media dhe shëshninë e përgjësi, është që mos të ndezim zjarë, mos të ndezim urejtje. Ju thoni, ishte një afat dy ditorë, kush e vendosi këtë afat, që i qarkulloj edhe në për media? Ishte vlaj i viktimit. Me të arrestuar në Murseli, ka dhënë këtë deklarat. Po që ma vone ka sharuar se ka dhënë në një efekt që ka qenë shokimi, sepse pas më, kur ishte esansa gjithësore, a i doli dhe tha që ne përstojmë gjithësht sistemi të drejtsis në Kosovë. Por, babajna i Murselit thoshte që për kundër këtyre deklarimeve publike, në deklarime tona interne të mbrendshme, çështja besës ende nuk ka përfunduar. Por, kjo paka shumë të shmetit, sepse ka informacion... Diskutuam edhe me Zotin Ibishi, nuk di nëse në ndoqët në lidhje me shkashet, motivet që kanë shtyrë Naimin të porosisë ekzekutimin e bashkëshortes së ti. Ju, edhe nga kontaktit me familjarët, qëfar keni arritur të zbuloni? Motivet që ke ka ndodhur puro, dhe më përshkache financiare, përfitimi direkt, tash më gjdo ore më shumë po bjenë për toke. Sepse të gjitha kalkulimet që më heret janë bo, tashmë nuk kanë do një sens, po që kemi të rejë në këto pista, të jetimeve të reja, është edhe një lidhje që një komunikim i shumë ma hershëm i Naimit me nipin, me pisarën e FSK-s edhe vlajën e ti, Kokala. Dhe më thënë, tashmë, kërë kanë konfisku telefonat personajëve të arrestuar, aty kanë gjithë biseda që kanë qenë që kanë datu para disa muive dërin e 6 muaj maherët. Dhe po shikohen mundësit se si ka ardhur, a ka qenë diçka tjetër që kanë ndodhur para shumë kohë e që i ka para pri këti vendimi ose këti akti, apo ka qenë diçka që e momentit se është planifikuar në dy javët e fundit. Por ajo tashme që paka shumë djetë është që procesi intervistimit të treve në Damas, paka shumë ka përfunduar, sepse janë disa procedura që indjekin gjatë intervistimit, edhe unë me ndoj që këtë të jetë njën i për rasteve më, si me thonë, më unike nga aspekti jo i mirë e që i krimit në Kosovë, ku mund të ketë përfshirje prej raporteve familjare, tek raportet mitësore, tek parat, tek premtimi për para, sepse njën nga pistat është që Naimi ka premtuar dy të tjerëve disa para, të cila do të mireshin pas aksidentit, por nuk ka të bëj vetëm arsye kryesore. Sa ma shumë që flitet jashtë kanaleve zyrtare, unë mendoj që nuk i ndihmon këtë proces dhe sidomos i nxit mes dy familjeve. Ato familjet nuk komunikojnë. Ne të gjithë e dim që kur dy familje, dy persona, dy shtete nuk komunikojnë, zgjidhja është gjithmonë pak a shumë tragjike. E qartë, ndërko, qëfar do të ndodhë me fëmijët? Janë edhe në këto moment që flasim të kë familja e Naimit e bashkëshortit? Po, ata gjindë në fshatë Termian, përshkak që në fshatën e viktimës, në të kë familja e viktimës, është gjendje shumë e keqë, shumë e randume, edhe e kuptoj edhe pak a shumë idenë e familjës e viktimës që thonë që të këne do të kuptonin me njëherë. Tashme ata, si pas të gjasave me asa kam informacion, në gjatë sa jave dhe të pritët që shërbimi qështjeve sociale në Suedi të marrë një vendim që të dërgoj fëmijët atje,
Edhe kjo të ishte mënyra më e mirë, ata fëmijë nuk e meritojnë të rrinë në Kosovë dhe të përballen me traumat të rritën, me traumat e vazhdueshme, sepse duket që ky do të jetë një proces i gjatë deri në një vendim. Një gjë që dihet është që ndonjëri ka mundësi të kërkojë që gjykimi i tij të ndodhë në Suedi, por është një ligj i Kosovës që tregon që nëse ndodh krimi në Kosovë, duhet të bëhet gjykimi, por këto do të jenë pak a shumë dy mundësit që nga mund të shkoj. Mund të ketë edhe një ndarje të procesit, vetëm Naimi të shkoj në Suedi, por kjo sa lejojnë këto rastanat ligjore, të cilat unë nuk i di shumë mirë nga gjykatat, këto nuk i di. Nështë të zoti i Bishi mund të nga tërgoj pak më shumë rrëth kësona, ka një mundësi që Naimi të ekstradohet në, edhe të gjykohet në Suedi? E qartë. Jo. Jo, okay. Nuk mund të ndodha jo, nga se drejta penale përcakton aspektin vendor, don aty ku është kryer krimi, aty do të gjykohet, ndërsa çështja e marrëdhënieve mes shtetit Kosovës dhe Suedisë në nivelin më të lartë, pa ka marrëdhënie edhe diplomatike, edhe normal funksionale, edhe juridike, edhe bashkëpunimit policor, gjithashtu është prezenca e Suedisë në ULEX, që nuk ka autorizime ekzekutive, por ka autorizime të mbikëqyrjes të procesit, pra gjykimit këtu, edhe janë gjitha mundësit. Dërsa ato shumë mire për me dhe të të kratin që mundësit aspektit të trajtimi social të mive është qashtje pra që mundet edhe shteti Suedis mu përshka këtë aspektit traumatik që se cilë po dhe për shtetjes që mund të eventuar qartë, nuk mendoni zoti Bishi se do të ishte më mirë që kujdesarin të kishin gjyshërit? Po, është që është që ata me sigurin atë fazën vërjes kujdesarisë, edhe është që është gjysore, por që realiteti është më pra që mund të bisedohet pasi Suedia është një vend të jashtëzakonisht i avancuar në aspektin e trajtimit social, edhe ndoshta edhe gjyshrit do të vendosin pra atë lidhjen se si do të përcaktohen, a do të jetë trajtimi në këtu apo në Suedi pasi që ata e kanë edhe dyshtetësinë. E qartë, dhe dua të pyes Krasnishin, a pritet që kujdestaria e fëmijëve të sjellë një mosmarrveshje mes dy palëve? Po, pikërisht isha këtu të ndërlidhem. Arsyeja e më e fuqishme që mendoj se pse duhet të ta merr shteti Suedis fëmijët me kujdesi është që të largohet edhe një mundësi për ndezje të ndonjë konflikti të ardhshëm. Tash ne e dim shumë mirë ndësinë e familjeve në Kosovë. Ju keni kontaktuar të dyja palët, i keni pyetur specifikisht për fëmijët? Po, i kam pyetur, por familja e viktimës për momentin nuk dëshiron që t'i ketë për shkak që ata ende nuk e dinë. Po, është atmosfera, është situata e nderë, pa diskutim. Me atë sa më ka thënë babai i Naimit, ata presin psikologët për fëmijët të vitë pas vitit, sepse ju është sugjeruar që mënyra më e mirë për me i tregu është përmes një njeriu profesional, i cili e ka të ditur, e din detajet se si të tregohet, sepse më sarani, të tregohet një fëmije që të është vrarë nëna, dhe pastaj duhet të tregohet edhe se ku është babaj, se ta mund të pysin direkt. Dhe më thënë, është një situatë e përndërlikume që unë mendoj që asë gjyshërit nga ana e Naimit, po asë ata tjeret nuk e kanë ka këtë kapacitet. Kështë që përmirujt fëmijët nga traumat që i kanë të dy familjet, unë mendoj që shteti Suedez njifet i cili është njërin dhe në vendet që ka mësë shumë të investime në këto në anën sociale, kështë që diri sa ata të bëhen të aftë për të kuptua realitetin, sa do tragjik që do të kuptojnë, kur do që do të kuptojnë, unë mendoj që ata duhet të jenë në përkujdesje profesionale për para se të jenë në përkujdesje familjare, sepse përkujdesja familjare me këtë akt ka marë fund për mendimin të emë. E qartë, dhe zoti Krasnishi, zoti Bishi, shumë knajsi të kishim në këtë komunikim. Vetëm deshte edhe në tashtoj edhe këtë në aspektin e pasojave, kësha lutë që duke pas parasysh që edhe policia, edhe prokuria, edhe gjyqësia në përgjithësi, po kryjnë punën në njërë në më të mirë, që përmbahen dy familjet veçantinkat të rrasë pala e dëmtuar, pala e Liridonës nga aqështjet pra zakonore që fatë kësirë kanë gjithë akoma, pra gjak marja, eventualisht vese e këto, pra t'i besojnë në sistemit së drejtësis kene, edhe normal këto dhe i tashin të reguve që një një pat jashtë zakonit së shpejt, por edhe shumë kompetitiv, edhe efikas, janë kam baru këto, por edhe t'i besojnë gjykatës dhe sistemit drejtësis dhe të verdiktin e duhur
për të rektifikuar në këtë rast.